Sot është një ditë e rëndësishme për demokracinë në Shqipëri. Aroganca, dhuna, palishmëria, humbën betejën e tyre për balë qëndresës, qytetarisë dhe interesit publik. Partia Demokratike përshëndet vendimin e Gjykatës Kushtetuese për të shpallur si antikushtetues veprimet e parlamentit, qeverisë dhe të bashkisë Tiranës për prishjen e një pasurie kombëtare, si teatri kombëtar, me qëllimin e vetëm për t'i hapur rrugë një afere të rëndë korruptive. Shfuqizimi i ligjit special dhe vendimi të Këshillit Ministrave, që i kalon pronësin e trualit bashkisë Tiranës, bën nul, bën antikushtetues, të palishëm, çdo veprim të kryer nga bashkia e Tiranës dhe institucionet e tjera të përfshira, pavarësisht se për këto akte nuk është kompetente për shqyrtimin e tyre Gjykata Kushtetuese. Ky vendim i sotëm merr në mbrojtje teatrin kombëtar duke e cilësuar si një pasuri që përbën trashëgimi kulturore të Shqipërisë. Teatri është një plagë e hapur në zemër të Tiranës. Sot ai shesh, i zhveshur dhunshëm nga historia e tij, është një tjetër vijë ndarëse midis qytetarëve që e duan Shqipërinë demokratike dhe një pakice që uzurpoi, plaçshkiti dhe shkatroi një nga institucionet më të shenjta të kombit shqiptar. Shkaktarët e kësaj plage janë ata që penguan dhunshëm ndryshimin më 25 prill dhe që mbajnë peng vendin prej 8 vitesh me arrogancë, korrupsion, klientelizëm, paratë krimit dhe paratë pista dhe armiqësinë e verbër ndaj trashëgimisë kulturore dhe çdo pasurie të kombit ton. Vendimi i Gjykatës Kushtetuese ekspozon para shqiptarëve dhe botës fytyrën e barbarëve që shëmbën teatrin kombëtar dhe goditën në zemër demokracinë duke përfituar nga mungesa e përkohshme e Gjykatës Kushtetuese. Mirënjohje të thellë për artistët, qytetarët dhe qendrestarët që nuk u pajtuan kurrë me marrëzinë e një regjimi që dialogun e kryen me fadroma dhe teatrot i përdor si lavatriçe për pastrimin e parave të pista të ndragetës. Mirënjohje për mbështetësit e Partisë Demokratike që ishin në krah të aktivistëve për teatrin në mbrojtje të interesit publik dhe që u bën prej dhunës barbare policore. Vendimmarrja e sotme e Gjykatës Kushtetuese është vetëm hapi i parë, prova e pakundërshtueshme për abuzimin me pushtetin nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Pas Gjykatës Kushtetuese, rradhën e ka Prokuria e Posaçme Antikorrupsion SPAK. Autorët e këtij krimi të rënd, kushtetues dhe ligjor, me pasoja të rënda për interesin publik dhe pasurinë tonë publike, kanë emër dhe mbiemër, janë të gjithë të identifikuar dhe duhet të mbajnë përgjegjësi të plot ligjore. Ato janë Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Ky i fundit, Erjon Veliaj, që edhe sot vijoi hapur të sfidoj drejtësinë, të sfidoj vendimmarrjen e Gjykatës Kushtetuese, të injoroj faktin se në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet e vendit ka shkatruar një pasuri kombëtare, duhet të arrestohet menjëherë. Duke shpërdoruar rënd detyrën në shkelje flagrante të kushtetutës dhe ligjit, Erjon Veliaj është autori dhe përgjegjësi direkt për një dëm me vlerë të jashtëzakonshme për pasurinë tonë kombëtare. Krimi tashmë nuk fshihet dot më. Prandaj dhe SPAK nuk mund të fshihet më gjatë. Provën e palishmërisë ulëritëse e ka tashmë gati nga Gjykata Kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. Tani është koha për të vepruar, për të na treguar të gjithëve se pandëshkushmëria ka marrë fund, që askush nuk është mbi ligjin dhe që kushdo është i barabartë përpara ligjit. SPAK duhet gjithashtu të marrë në përgjegjësi penale çdo zyrtar të përfshirë në këtë palishmëri masive, duke filluar nga Edi Rama e deri tek çdo punonjës policie që u përfshi në aktin e dhunës për shembjen barbare të teatrit kombëtar. Në këtë betejë, Partia Demokratike do të mbetet në krah të qytetarëve, sepse vijimi i betejës kundër një regjimi që turpëron Shqipërinë para gjithë botës është edhe vijim
i betejës për teatrin, aty ku ishte dhe ashtu si qishte. Është vijimi betejës për historinë tonë, vijimi betejës për kthimin e legitimitetit, vijimi betejës për kthimin e demokracisë, vijim i betejës për t'u kthyer shqiptarve Shqipërinë. Faleminderit.